Takimi ynë sot zhvillohet në një ditë kujtese të dhimbshme për njerëzimin. 23 vjet pas 11 shtatorit 2001, dita kur u sulmua aleati ynë më i madh dhe më i vendosur, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe dita kur lufta kundër terrorizmit dhe ekstremizmit u bë prioritet në marrëdhëniet dhe bashkëpunimin ndërkombëtar. Është rasti të kujtojmë që Shqipëria dhe Kosova janë rreshtuar në këtë luftë në krah të aleatëve strategjik, Shteteve Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, NATO-s dhe kombeve demokratike. Nderim për të gjitha viktimat dhe heronjt e kësaj lufte. Ky lok grash dhe burrash e bën të vështirë fjalën. E madje ndonjëherë e bën edhe të tepërt apo të pa zonjën për të dëshmuar dhe kënaqësinë e veçantë për marrëdhënia speciale, të papërsëritshme dhe të pandashme mes dy vendeve tona dhe mes dy kuvendeve të shqiptarëve. Ashtu siç na e dikton i njëjti kulm shtëpie me dy konak bashk. Është kështu prej një çerek shekulli që kur historia vendosi që në Ballkan të ketë dy republika me dy flamure himne e një gjak e gju. Ka qenë kështu që në fillim të jetës, kur stërgju shritan ndanin të njëjtën gju e përkatësi në këto troje. E sotmja është rrugtimi i një ëndre që se ndërtoi në realitet ëndrën e të gjithë shqiptarëve, të atyre që e kërkuan dhe nuk arritën ta shohin, e atyre që luftuan që ta shohin të gjithë, dhe të gjithë atyre që punojnë sot që të jetë kështu. Është e pabesueshme, është e jashtëzakonshme çka ka ndodhur në këto vite, por nëse kthejmë kokën pas, mund të kuptojmë rrugën e dhimbshme që kemi përshkruar dhe mrekullinë që mund ta sjell vetëm liria. Aty ku dikur qëndronin telat me gjëmba, të thurura nga një ideologji kriminale dhe zastavat jugoslave, sot kalon tej e tej një arterie që lidh dy zemra, dy pjesë të të njëjtit komb evropian, dy gjysma të të njëjtës pjesë. Qoftë duke parë se nga kemi ardhur e ku jemi, mjafton për të projektuar se ku mund të shkojmë edhe më tej. Në emër të aspiratës së përbashkët perëndimore të qytetarëve tanë, këtej dhe andej vijës së kufirit që tashmë bashkon e nuk ndan më. Si një copës e Evropës së bashkuar në të njëjtin flamur idesh, vlerash dhe bindjesh. Kosova është prioritet kombëtar i Shqipërisë. Për Shqipërinë dhe Kosovën, bashkëpunimi është një prioritet i pandashëm. Unë besoj fort në nevojën për të rritur dhe më tej bashkëpunimin dhe koordinimin mes dy kuvendeve tona në të gjitha forumet ndërkombëtare dhe denoncimin e krimeve të hershme të regjimit serb të Miloševićit në Kosovë për rikujtimin botërisht të asaj sage të tmerrshme vdekje dhe vuajtje që ka ndodhur dhe për vënien paradrejtësisë të kriminalëve. Ja shpreha zonjës Spiropali po ashtu edhe falenderimin për mbështetjen nga ana e Shqipërisë, për vendosmërin, për të forcuar shtetin ligjor dhe kushtetutshmërin në të gjithë teritorin e Republikës Kosovës, për pjekje kjo e jona e cila po ndodhë sidomos këto dy vitet e fundit. Asë njëherë ne kemi pasë ndo një ngrirje mes Republikës së Shqipërisë dhe Republikës Kosovës, paraqesni si një diçka që reflekton marrëdhëniet mes dy shteteve, unë mendoj që kjo nuk qëndron fare.